Lidhje me drejtë për drejtë ndërruar shikues për të ndjekur një deklarat nga ana e policisë shtetit, bëhet fjalë për dy operacione të zhvilluara në 24 orët e fundit. Shikuar kontrollet në jeshme, në ambjente, mjete, banesa të ndryshuara, nga ku bëhe mundur gjetja dhe sekuestrimi në sistem e provave materiale. I 2 minave me telefonan me lëndë eksplozive të katra të përgatitura gati të shpërtim. Kur si pas të dhënare, zëton se janë produar në një vëndë që një shqipërinë. Gjithashtu, janë të kohesuar, 85.900 euro të përfituar nga aktiviteti kriminal në fushën e drogës dhe krimeve nga e personë. Dyja në automatike me shënjesë të rastike. Dy të vashniko, një në automatike më të skorpion në shënjesë të rastike. Me dy kërëve, një në djerën pistolet model plot, 323 pishek në staratë, të pëllat detonatore, në pilë djerën të tjelës, një anë që alë gjyra dërmanë të dhënë të tjera të policisë gjithë të fanë dhe motori dhe një automjetë. Armët të sekuestruar dhe të dërgojnë institutin e policisë shkëmëtore Tiranë për examinime të mëteshme pasi si pas informacioneve të grumbulluara vishore të këto armëja të ndorur dhe në njërë të tjera të rënda kriminale të ndorur anë mërë pa në vënditonë. Në bashkëpunim me prokurorin e rrethit gjyqësor Lesh, vijon intensivisht puna hetimore për bardhën e plotë të këtij aktiviteti kriminal. Kapjen e personave të shpallur në dëfim dhe identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë të dëshirë në strukturën e kriminalit kriminal. Gjithashtu, nga ana e strukturave hetimore të drejtorisë së zonës Lesh, në rrugën e djeshme është finalizuar një tjetër operacion i koduar operacioni rrethit për goditjen e rrugëtarisë në fushën e trafikimit të narkotikëve në kuadër të cilit u bë arrestimi në flagrant të pishtetës, VSH 24 vjeç, banorët e Lesh. Pishteta u kap në flagrant të operacionit në specialistë të shpërtimit të narkotikëve të trafikeve të palishme dhe dorit dhe dorit për të Lesh. Pasi, në përmjetin e ti, si pa u dikë për të personde, drejtim Tiranës 20 kg e 600 gram në narkotikë e kanatë të aktiva me që ulinë qitë janë të. Detoria vendore policisë Lesh është duke zhvilluar kontrole intensive në teren dhe duke zhvilluar operacione për kapjen e personave që tentojnë të kryejnë krime kundër jetës dhe pronës, apo që mbajnë dhe qarkullojnë anëzjarrin, apo trafikim dhe kultivim të lëndë narkotike. U gjatë dyjavëve të fundit janë sekuestruar arsenal armësh dhe municionesh, lëndë shpërthyese dhe është parandaluar ngjarje rëndë kriminale e krimit të familjes. Që janë zhvilluar dy operacione të tjera për kapjen e personave që kryen vjedhje të pronës të qytetarëve. Siguroj, qytetarët e qarkut Lesh, të struktura policore, drejtorisë vendore policisë Lesh, janë përësisht të angazhuara dhe të kompetuara në luftën kundër krimit të palishmërisë, me qëllim rritjen e parametrave të rendit të sigurisë publike. Dhe në këtë kuadër, i ftoj sërish të bashkëpunojnë më tepër me policinë e shtetit, të denoncojnë çdo rast palishmërie duke ju garantuar anonimat të plotë. Dhe reagim të në një heshtë dhe konstitucional të Tirana e policinë. Falem dhe. Në shkojnë të ndjekë për një panje të tira në zhuruar të rëzimë të rëzimë të rëzimë të rëzimë.
Mirë, jo, keni ndjekur drejt për drejt ndërruar shikues deklaratën për shtyp që ka dhënë drejtori i drejtorisë vendore të policisë të Lezhës, zoti Oltion Bistri, në lidhje me dy operacione të zhvilluara gjatë 24 orëve për goditjen e veprimtarisë kriminale. Pasi ka përfunduar deklaratën, në këto momente janë edhe pamjet filmike që ofron policia e shtetit për sa i takon armëve të sekuestruara, sendeve të sekuestruara, është armë zjarri që dyshohet se janë përdorur në krime, po kështu edhe gjithçka tjetër ka arritur të sekuestrojë policia fal këtyre dy operacioneve të zhvilluara në 24 orët e fundit. Më sa duket ka dhe pyetje, ndjekim. Kemi ndërmjetin konkret me këtë veprim të identifikuar në kriminal. Keni ndjekur pra këtë konferencë për shtyp të drejtorit të drejtorisë për Lezhën për sa i takon operacioneve të zhvilluara. Gjatë 24 orëve të fundit është parandaluar një vrasje, është arritur të parandalohet një vrasje, sikurse dëgjuat edhe nga drejtori Bistro për pazare të drogës. Ne do të shkëputemi nga transmetimi drejt për drejt.